si besimtari duhet që të pastrohet nga këto sëmundjet shpirtërore në mënyrë të veçantë nga depresioni apo ankthi. Kam përmendur dietar disa pika, duke filluar me ajetin kuranor kur Zoti Xhelel-Xhelalu thotë me të vërtetë Allahu nuk e ndryshon gjendjen e një populli derisa ata të ndryshojnë që kanë në vetveten e tyre. Pra, Zoti Xhelel-Xhelalu e ndryshon gjendjen përsa ko ne dëshirojmë dhe përpiqemi që ta ndryshojmë gjendjen tonë. Thënë dietarët se nga metodat për ta pastruar veten nga këto sëmundje shpirtërore, e para është namazi, sepse namazi është një nga adhurimet që realisht nuk e le njeriu që ai të shkojë në depresion apo të ketë ankth. Sepse Zoti Xhelel-Xhelalu ku na tregon një ajet kuranor thotë kërkoni ndihmë Allahut me durim e me namaz. Janë disa ajete. Dhe po të shohim neve në hadithet ose në historinë e profetit Ali sallallahu alajhi wasallam kur i vinte një lajm, profeti Ali sallallahu alajhi wasallam që e shqetësonte, më njëherë fillonte me namaz. Sepse namazi e qetëson shpirtin e besimtarit dhe i largon brengën apo e largon ankthin dhe depresionin. Dhe pranë profeti Ali sallallahu alajhi wasallam kur lodhesh dhe vinte koha namazit i thoshte Bilalit, o Bilal, se ai ishte muezini i profetit. Ngriu dhe na kënaq shpirtrat ton me këtë thirrje fisnike, pra me thirrjen e ezanit që ne të fillojmë dhe të falim namazin. Prandaj edhe profeti Ali sallallahu alajhi wasallam thoshte në një hadith, thotë kënaqësia e kësaj bote Zoti ma ka bërë në namaz. Dhe profeti Ali sallallahu alajhi wasallam gjithmonë kur kishte probleme të tilla ai menjëherë futesh namaz sepse aty kënaqesh dhe rahatohet shpirti i tij sallallahu alajhi wasallam. E dyta që njeriu mos t'i ket këto sëmundje shpirtërore është leximi i Kur'anit. Leximi i fjalës së Zotit Xhelel-Xhelaluhu. Lexoje fjalën e Zotit sepse Allahu të është drejtuar ty drejt për së drejti o njeri. Ai i cili të krijoi dhe po të flet, ti duhet ta ngjosh fjalën e tij patjetër, se duke ngjuh fjalën e tij trajtohet shpirti. Dhe duke ngjuh fjalën e tij, ti e kupton fjalën dhe mediton, reflekton dhe përmison sjelljen tënde. Tu është kuptimi i fjalës leximit të Kur'anit, sepse Allahu tek Kur'ani, ke fjala ti ka vendosur shërimin e shpirtit. Për e thotë Zotin në ajetin kuranor, ne shpallim nga Kurani atë që është shërim dhe mëshirë për besimtarët. Pra Zotin Xhelel-Xhelalu në fjallën e ti ka vendosur shërimin. Dikush thotë qysh, provoje, lexoje, mundo të kuptosh dhe të shovësht të si dhe të shërohet shpirti jot nga këto smundjet të cilët e domtojnë shpirtin e besimtarit. Dhe fundit që unë doja qëndroja edhe ke kjo, është lutja. Lutja është një nga armët më të fuqishme që ka besimtari, i cili nëpërmjet lutjes arrin shumë gjërat cilët ai dëshiron. Dhe në këtë rast, lutja është një nga elementet kryesor ku njeriu i lutet Zotit Xhelel-Xhelaluhu që ta ruaj shpirtin e tij, ta ruaj zemrën e tij. Dhe gjithashtu që nëpërmjet lutjes që Allahu Xhelel-Xhelaluhu të vendosi në zemrën e tij dhe në shpirtin e tij paqë, vendosi atë dashurinë ndaj të mirës dhe ta largoj brengën apo smundjet që mund ta dëmtojnë zemrën dhe shpirtin e tij. Prandaj thot Zoti në Kur'an, kur robërit e mi besimtar të pyesin për mua, thuaju se unë jam afër, i përgjigjem lutjes së lutësit, kur ai më lutet mua. Pra Zoti Xhelel-Xhelalu na ka këshilluar dhe në të njëjtën kohë na ka urdhëruar që ne t'i lutemi vetëm atij, sepse Zoti është afër dhe i përgjigjet lutjes tonë. Dhe në këtë rast, nëpërmjet lutjes dhe përmendjes Allahu Xhelel-Xhelalu qetësohen shpirtat tonë dhe nuk kanë vend këto lloj smundjesh që ta dëmtojnë zemrën apo shpirtin tonë dhe nuk kanë nevojë nëse besimtari praktikon këto gjëra, nuk kanë nevojë të marrë kokra për të rehatuar atë ankthin apo depresionin e tij. Por thjesht duhet kuptoj këto që ne folëm, nëse e kupton shpirti dhe zemra të tjera ato dhe lutim Zotin Xhelel-Xhelaluhu që të na rehatojë dhe të vendosi paqe në zemra dhe në shpirtrat tona, dhe të na ruaj Zoti prej këtyre smundjeve të cilët e shqetësojnë jetën dhe zemrën dhe shpirtin e besimtarit, dhe lutim Zotin Xhelel-Xhelaluhu që të na falë mëkatet tona, dhe lutim Zotin siç na bashkoi në këtë vend, na bashkoi në xhenetin e Tij Firdaus.